por kam shtypen prej kohësh tashmë për herë të parë flitet për luftë në terren, duke që nga lufta e dytë botërore sikur filloi po zbehej gjithnjë më shumë fakti që mund kemi një përballje tradicionale si ajo që po ndodh edhe aktualisht në Ukrainë. Unë them që mësimet që kanë nxjerr Kina nga aventura e Putinit në Ukrainë janë mësime. Po të shikoni kapacitetet kryesore për të shkuar në Taiwan, janë ato detare dhe ajrore, po të shikoni se ç'bëri mbrojtja me kundër ajrore dhe kundër anijeve e Ukrainës, që ishte një mbrojtje, le të themi, shumë e vogël në krahasim atë që ka Taiwani apo aleatët e Taiwanit, kështu që unë mendoj që ushtarakët apo politikanët kinesë do mendojnë dy herë apo tre herë përpara se të ndërmarrin një aventurë në ngushticën e Taiwanit apo edhe në Kinën jugore. Kështu që nuk parashikoj që do të jetë luftë e ftohtë. Jam shumë dakord me këtë termin.